Debati për lirinë politike dhe ekonomike në Shqipëri rikthehet në vëmendje. Instituti Liberal Pashko në bashkëpunim me Median Mapo kanë prezantuar projektin më të ri Lista Liberale, një platformë idesh, diskutimesh dhe reflektimesh mbi çështjet dhe problematikat më të mpreta që prekin shoqërinë. Mbi 25 personalitete të njohur, mes tyre studiues, pedagog, ekspert, gazetar dhe aktivist të shoqërisë civile, i janë bashkuar nismës. Përmes një cikli shkrimesh dhe analizash, ata do të ndajnë shqetësimi për zhvillimin e demokracisë, transformimin e ekonomisë së tregut dhe tranzicionin e shoqërisë shqiptare, në një kohë kur diskursi publik shpesh dominohet nga polarizimi dhe mungesa e dialogut. Në kohë relativisht të vështira për lirinë dhe lirit, Instituti Liberal Pashko vjen me një projekt të ri. Çfarë do të thënë? Bëhet fjalë për shkrime, qëndrime, për refleksione nga ekspertët më të mirë në fushën e analistëve, në fushën e pedagogëve, në raport me artistët, në raport me shumë njerëz të interesuar dhe të mirë informuar për problematika brenda dhe jashtë Shqipërisë. Këta do të shkruajnë në bashkëpunim me Media Mapo dhe do të shkruajnë qëndrimet e tyre, do të shkruajnë refleksionet e tyre, do të shkruajnë ato që janë risit dhe problematikat që mundet t'i vinë lirisë dhe lirive nga pikpamja ekonomike, nga pikpamja politike, me gjenezë brenda ose jashtë shtetit. Është një mënyrë e duhur për të na ndjekur dhe është një mënyrë e mirë për të rikrijuar në Shqipëri sensin e debatit, të krahasimit, të alternativave. Instituti Liberal Pashko është një entitet jo fitimprurës i cili mbart këtë emër në nder të ideve liberale të ekonomistit dhe pedagogut Gramoz Pashko. Gjatë veprimtarisë së tij, instituti ka milituar promovimin e ideve liberale në ekonominë, politikën dhe shoqërinë shqiptare. Projekteve të tilla si Forumi për Lirinë Ekonomike, Rrethi Liberal i Dardhës, rrjeti i Bursës Pashko, ushtohet Lista Liberale për të mbajtur gjallë një shoqëri që komunikon dhe debaton në funksion të zhvillimit dhe implementimit të vlerave demokratike.